رمضان رمضان ويلكم هوم رمضان أهلا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكو استداشر افلن دريم الله عز وجل باتش يا مشير الله تشوفش مي بيغامير محمد صلى الله عليه وسلم بفاميليا نتي تندرشم دا شوكت اتي فيسنك. شكو استداشر جين دمي نموين ابكوار ترمزانت موهي ارمزانت اسلي نيهت باش توسي موهي اي قرآنت سبسا نتاك ازبريت قرآني. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن موي رمضان أشتموي نتتسلن كزبريت قرآني كت الله عز وجل ندشمن قرآن ذا برانداي دوهت تتمير مسما شوم متشكا ملتزيمن قرآني ذا ممدتيمن أتي بر لتزيمن قرآني كان أرض شوم فليرا ذا مرسي نصنية البيغمبر صلى الله عليه وسلم. Këto mirësi i njihnin shumë mirë gjeneratët e para, prandaj ata shumë u koncentronin me këtë vepër në Ramazan dhe u merrnin shumë me këtë vepër, siç transmetohet për Imam Malikun rahmetullahi alaihi, i cili çdo send e linte kur vinte Ramazani, ligjëratët, mësimet që i kishte me nxënësit e tij, i linte anash që të merret me leximin dhe studimin dhe meditimin e Kur'anit. Djetarët e parë kanë lexu shumë Kur'an dhe ne duhet t'i pasojmë në ketë. Ata ka prej tyre të cilët pas gjdo 10 dit e lexonin Kur'anin komplet. Disa prej tyre edhe më shumë, një herë një javët, disa prej tyre gjdo 13 dit e disa prej tyre bile gjdo dit e kanë lexu Kur'anin. E mëse shumë ti që kanë lexu për një person i cili mëse shumë ti ka lexu Kur'an, është Imam Shafi rahmetullahi alaihi, i cili e lexon të Kur'anin në Ramazan 60 herë. 60 herë e lexon të Kur'anin, pra prej dietarëve që kam lexuar që më së shumti e ka lexuar Kur'anin është ky imam. 60, ndoshta ne nuk kemi mundësi ta lexojmë 60 herë. Ndoshta as 3 herë nuk kemi mundësi. Mirë, po duhet të provojmë që ta lexojmë Kur'anin s'paku një herë në këtë muaj, sepse vlerat dhe mirësit janë të shumëta. Ndëgjoje këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vëlla i dashur dhe motra e nderuar, për vlerën dhe shpërblimin e leximit të Kur'anit. Thot pejgamberi alaihi salatu wasallam në hadithin të cilin e transmeton Abdullah ibn Mas'udi dhe ky hadith gjendet tek Tirmidhiu, thot pejgamberi alaihi salatu wasallam: "Men qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi 10 amthaliha la aqulu alif lam mim harf ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف." Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai i cili e lexon një shkronjë nga libri i Allahut e ka një vepër të mirë, dhe çdo vepër e mirë vjet fishohet. Nuk po them se elifi dhe lami dhe mimi konsiderohet një shkronjë, mirë po elifi është një shkronjë, lami është një shkronjë dhe mimi është një shkronjë. Pra 30 vepra të mira dhe sevapi për i ki për tri shkronja të cilat i lezon nga Kur'ani. Imam Ebi Sa'id Dani thot se vetëm suratul Fatiha i përmban 120 shkronja. Pra i kim 1200 vepra të mira nëse e lezon vetëm njëherë suratul Fatiha, e cilat ti merë ndoshta një minutë. Subhanallah. Një faqe e Kur'anit, para me ndo vëllai i dashur, motër e nderuar, i ka 550 shkronja. Pra mbi 5000 vepra të mira nëse e lexon vetëm një herë Kur'anin, një faqe të Kur'anit. Subhanallah. I gjithë Kur'ani, sa shkronja i përmban? I gjithë Kur'ani i përmban 321.180 shkronja. Që do të thotë, një herë nëse e lexon Kur'anin, do t'i fitosh mbi 3 milion vepra të mira dhe shpërblime. Qëfar shpërblimi gjigant është kë, subhanallah. Kjo është mirësi prej Allah subhanahu wa ta'ala, të zinë në ka dhenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është një argument shumë i fort që ne duhet të miremi me leximin e Kur'anit. Nëse ti vla i dashur, ose motrë ndëruar, nuk din të lexosh Kur'an, atëherë nëzito që ta mësosh
leximin e fjalës së Allahut subhanahu wa taala në gjuhën arabe ngasë për këtë e ki edhe shpërblimin që ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash në Ramazan e ke mundësinë që të mësosh. Prej vlerave të leximit të Kur'anit, po ashtu shikues të dashur, është se me të vërtet Kur'ani, leximi i Kur'anit do të ndërmjetëson për ty në ditën e gjykimit. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin i cili e transmeton Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu dhe hadithi gjendet në Sahih Muslim, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi." Thot lexoni Kur'anin sepse me të vërtet ai do të ndërmjetëson për juve në ditën e gjykimit. Për ata të cilët e lexojnë Kur'anin, leximi i Kur'anit do të ndërmjetëson për ty. Dhe këtë po ashtu e transmeton hadithi tjetër dhe e vërteton se agjërimi dhe leximi i Kur'anit do të ndërmjetësojnë tek Allahu subhanahu wa taala në ditën e gjykimit. Do të thotë agjërimi: "Ej Rabb, inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawata fi-n-nahar fashaffi'ni fih." Do të thotë agjërimi: "O Zot, un e kam larguar këtë nga ushqimet dhe epshet në ditë, prandaj më mundso që të ndërmjetësoj për të." Dhe do të thotë Kur'ani: "Ej Rabb, inni mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fih." O Zot, un e kam larguar këtë nga gjumi natën, prandaj më mundso që të ndërmjetësoj për të. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na dëshmon do thotë dhe do të ndërmjetësojnë këto dy vepra, pra agjërimi dhe leximi i Kur'anit do të ndërmjetësojnë për ty në ditën e gjykimit. Prej veprave po ashtu, prej vlerave të Kur'anit, të leximit të Kur'anit, është po ashtu se ti, vëlla i dashur, ngritesh në shkallë të lartë në ditën e gjykimit kur lexon Kur'an. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadith: "Iqra", do të thotë li sahib al-Qur'an, "iqra wartaqi warattil", do të thuhet atij i cili e lexon Kur'anin në ditën e gjykimit: "Lexo, ngrito dhe recito, kama kunta turattilu fi dunya", ashtu sikur ke recituar në këtë dunjë, sepse pozita yte e fundit është në ajetin e fundit të cilin e lexon. Subhanallah. Shikues të dashur, këto janë pra vlerat dhe mirësit madhështore të leximit të Kur'anit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bën risk leximin e Kur'anit në këtë muaj me meditim. Në herën e ardhshme do t'i cekim edhe disa vlera tjera të leximit të Kur'anit dhe meditimit të tij. Deri atëherë, lus Allahun subhanahu wa ta'ala që juve t'ju begatoj, t'ju mëshiroj dhe që ja u bën risk leximin sa më shumë të Kur'anit. Deri atëherë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan, welcome home, Ramadan.